Moti i paqëndrueshëm që ka përfshirë vendin tonë gjatë orëve të fundit ka ndikuar në veprimtarinë e portit të Durrësit. Tragedit e parashikuara për të nisur mbrëmjen e së premtes janë nisur me disa orë vonesë dhe konkretisht mëngjesin e sotëm. Shkak është bërë era e fortë dhe forca e detit që në gjirin e Durrësit ka shkuar në 6, ndërsa në det të hapur deri në 7 ball, sipas të dhënave nga kapiteneria e portit të Durrësit, ndërsa nuk ka pasur vonesa në hyrjen e tragedeve të nisura nga portet italiane. Konkretisht, bari Durrës Rigel 4 ka mbritur në orën 8, bari Durrës Afa Marima ka mbritur në orën 8. Kushtet e paqëndrueshme atmosferike nuk kanë penguar veprimtarinë përpunuese nga anije tregtare, përpunimi i të cilave vijon normalisht deri mesditën e sotme, bëri me dije autoriteti portual i Durrësit. Nga ana tjetër, drejtoria e përgjithshme detare ka njoftuar me anë të një statusi të publikuar në faqen zyrtare në Facebook se do të ketë përkeqësim të kushteve atmosferike të motit. Drejtoria e përgjithshme detare ju njofton se si rezultati i erave të forta në drejtim jug në datat 25 shtator deri në datën 26 shtator 2020, moti do të përkeqësohet në zonat bregdetare të Adriatikut dhe Jonit. Këto zona do të përfshihen nga era me shpejtësi deri në 33 milje në orë dhe lartësinë e dallgës së detit që do të arrijë deri në 2.3. Vendi ynë do të përfshihet nga era të forta dhe shi në formë repeshesh me intensitet të lartë. Me qëllim parandalimin e çdo situate të papritur për shkak të kushteve atmosferike, kërkojmë bashkëpunimin e të gjithë subjekteve që ushtrojnë veprimtarinë në fushën e detarisë. Duhet të marrin të gjitha masat e nevojshme për të qenë të sigurt dhe parandaluar çdo rrezik të mundshëm për shkak të kushteve të përkeqësuara të motit, bën me dije drejtoria e përgjithshme detare.